Filimi i vitit të ri do të jetë fatlon për 3 shenja të horoskopit. Në ditët e fundit të vitit, po thuaj se tradicionalisht, përmbledhim rezultatet dhe mendojmë për atë që kemi arritur gjatë udhëtimit të kaluar rreth diellit, por edhe më shumë për atë që nuk e kemi bër, pavarësisht se mund ta kishim dëshiruar shumë. Pikërisht për arsyeën se ne perceptojmë vitin e ri si një mundësi për një fillim të ri në çdo çështje të mundshme, vendimet e mundshme të vitit të ri shpesh na enden në, ende në mendje këto ditë. Ujori Antarët e kësaj shenjë të zodiakot janë përgjithmonë në kërkim të diçkajet të re dhe emocionuese. Ata nuk janë aspekt të kënajqur me një jetë disi të mërzicme dhe monotone dhe rutina është diçkaj që mësë shpeshti i të marron dhe sa do sukses në fushat të ndryshme të jetës të ken dhe aventurat të ketë në jetën e tyre, një nga gjyra që ata gëzojnë më shumë është dashuria. Është për këtë arsye që gjetja e një shpirti binjak është shumë e rëndësishme për ujorët dhe për ata që nuk e kanë gjetur ende. Ata me siguri do të jenë të lumtur të dëgjojnë se në mes të një feste festive në natën e vitit të ri, më në fund do të takoj një person që do të rrheq vëmendjen e tyre dhe shumë lehtë do të bëhet shpirti i tyre binjak. Akrepi. Akrepat nuk janë padyshim ata që dashurohen shpejt dhe lehtë. Edhe pse dashuria është shumë e rëndësishme për ta dhe janë një nga shenjat më romantike dhe pasionante, ata nuk do t'ja japin askujt shpirtin dhe trupin. Madje mund të themi se kanë tendencë të qëndrojnë beqar shumë më shpesh nëse nuk e gjejnë partnerin perfekt dhe nuk preferojnë të humbasin kohë me dikë që nuk ju sjell gëzim dhe paqe. Në natën e vitit të ri, të gjitha ta që ende nuk janë goditur nga shigjeta e kupidit, mund të bjen papritur në dashurit dhe mardhënja për para tyre, të nuk do të jetë pa dyshim thjesht një aventur kalimtare, por mund të kthejt letësish në diçka magjike. Veshoria Pjestarët e kësa e të zodiakot janë ata, arsua dhe ndërgjegjat të cilve janë në një nivel të lartë për të pasur zili. Ata janë të bindur se dashuria e vërtet vjen në jetën e njeriut vetëm një herë dhe për të gjithë ata që janë ende në pritje të partnerit të tyre të, të përsosur, lumturia mund të buzëqesh nga vesh i në vesh në natën e vitit të ri. Një eksperiencë e pazakontë mund të ndodhë shumë lehtë dhe më të lumtur do të jenë ata që udhëtojnë, ndaj në pushime mund të takojnë lehtësisht një të panjohur me të cilin do të dashurohen kokë e këmbë dhe që mund t'ju a jetën atyre shpirtrave të butë.